Mërësisht shumë e keqe. Represive duket një fjalë me konotacion gati-gati negativ, por është akoma dhe më negative aksioni që ka ndërmarë qeveria shqiptare. Bjën dhe akord të gjithë që duhet bërë një reform në, në, në shërbimin e furnizimit me uj të pishëm për qytetarët, sigurisht duhet bërë një reform, por kjo nuk është një reform. Kjo nuk është një reform për shumë arsye, sepse i mungoj shumë element. është të një që është një reform, por në fakt për rezulton një aksion raprezalje i qeverisë edhe unë mendoj që është e tepërt në gjithë situatën kaotike, ekonomiko-politike që po ndodhë sot në vëndin tonë, në nështë krecisht e tepërt që të bijem në kuriz qytetarve, konsumatorve familjarë dhe konsumatorve biznesë. Sot ka qenë afati i fundit i fazës e partë një aksioni qeveritarë, për t'i hapu rrugë pagesës së faturave që kanë si debi konsumatorët familjare dhe biznezet. Sigurisht do donëte që të ishte më e mirë studuar mm -hmm. kjo reform, në qofë se do të atësirësojmë si të tilë, sepse reform është jale madhe. Reform do thotë që bonak, të furnizosh shqytetarin 24 orë në 24, të atë qo shërbimin në, në ja mënyrë cilësore, tek shtëpia dhe më pas të kërkosh paturimin të një të marora që të jemi qartë, sepse mos bëjm debatę Kota. Qështja është që sot qytetarës shqiptarë në shkallë vëndi nuk furnizon 24 orë 24. Ka qytete që furnizon një gjashtë orë ujë, shumë pak furnizon 12 në 24. Dhe të kërkosh qytetarëve që nuk uaqon shërbimin e këshpia, të kërkosh fatura të majme, po them fatura të majme, sepse sot qytetarët duke filluar nga qytetit vlorës e gjdoj qytet tjetër që sot kam pas kontakte me telefon mm -hmm. për të konstatuar faturat dhe që u kanarët në familje, janë 1 milion lek të Për familje, 1 milion? Po, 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 detyrimet prapambetura, gjoba... Ju është të paguen me njerë? Po, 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 pa tjetër, se ndryshe do përbalen me uh, raprezarje burgun, por është normale që të vi një fature një konsumatori familjar, ku të ardhërat i ka mesatare, që të paguaj det detyrimi ligjor me njëherë uh, në arkën e shtetit, Kjo është mendësia që të marim shqiptarëve që farë kanë më njanë, sepse i duen në shtetit shqiptarë. Êshtë shumë e rënd të të bonat, marim po n... N... një përgjigje nga, nga Zotë Iskënderi. A kjerë do mendojshë dhe prapavija se si do sistemojnë në bërë një gjej legë